Nuk mund të ankojt njëri për sot, kam punuar sa s'ka ku të shkoj me. Po vijoj me filxhanin e Xhoxhos, derisa vi im shoqi nga puna. E dashur Xhoxho, kjo nuk është vetëm për ty, është për të gjitha vajzat që pse shikojnë kanalin dhe të tjerat. Si është kjo historia me thonjt me çup, si bëni punën ju me këto thonjt kaq të mdhjat? Vras mendjen, unë tash shikoj thonjt të tu dhe më kujtuan thonjt të gjitha vajzave. Zoti të ruaj. Xhoxho, filxhani jot që më ke dërguar ka dalë shumë i mbyllur e dashur. Ti nuk je thjesht xheloze ty nga mënyra se si të flet tjetri të bën që të bëhesh xheloze e dashur. Ajo se ka tre shok ose ka tre persona, me ata kalon mirë, tek ti vjen me nerva, prandaj bëhesh xheloze. Kur vjen tek ti është i lodhur, është me nerva. Në fakt çfarë do të mund të thoshte ai me një vajzë 18 vjeçare? Ai është në rreth 25 vjeç, më sa shikoj unë, më thuaj nëse bëj gabim. E dashur, për momentin jeta jote është në stop. Jeni të dy shumë xheloz, është edhe ai shumë xheloz, shumë më shumë se sa ti. Në ambientin familjar unë shikoj që të duan të mbrojnë, të ofrojnë gjërat, por gjithashtu unë shikoj që ti je me fjalë jashtë shtëpisë, pra me llafe jashtë shtëpisë. Janë njerëz të cilët janë në dijenit të kësaj lidhjes tënde, dikush erdhi të të lajmëronte për këto fjalë dhe ti i ktheve kurrizin dhe i tregove dhe atij djalit. Njeriu që erdhi të të lajmëronte për këto fjalë ishte me të vërtetë një njerëz shumë i mirë për mirën tënde, pra të foli. Megjithatë edhe mua nuk më duhet gjë, do thuash ti, okay. Shikoj që kjo gjendje nuk të nxjerr gjukundi. Përkundrazi, të shikoj që jeta jote është bosh, pra nuk jeton fare, do më thuash është edhe Covid, mbas është dhe kjo. Ndërsa nga ana e djalit, pra ai jeton ka jetën e vet, ka një njerëz i cili përpiqet i cili ose është i smur ose përpiqet ta bëj komandë, pra ta di që ky djalë nuk e ka vet komandën. Ka një mërzitje pra në lidhje nga një njeri, bëhet presion për diçka, madje këti del edhe, ta them, kam gabim, në kjo se po kërkon punë, këti djalit i del punë, pra një punë mjaftë e mirë, do shkoj me tre veta ke kjo puna, por nëse nuk kërko punë, këti djalit del në një lidhje, pra në një fejeset, nuk më del fejeset e këty, kjo të tem kjo është fejesa juaj e dashur. Dërsa ti, në bazë vitit të ri, që kësa po kaloi pra, je në pritje të diçka, e ke kërkuar diçka, pra ke bërë kërkesë për diçka, ke kërkuar diçka dhe përgjigjet nuk janë ardhur akoma. Do të vi përgjigje e dashur, nëse është çështje pune, do punosh 3-4 muaj, do marrësh mjaft lekë. Nëse është çështje shkolle, pra të del mirë, përgjigjja është e mirë. Ajo që do të thosha unë, të jesh pak e rezervuar me këtë djalin, mos përparo shumë në gjëra. Mbase edhe unë jam e lodhur, po unë shikoj që ai do të ketë një jetë të veçantë nga ti dhe nuk të shikoj ty atje. Tash inshallah jam unë gabim e dashur. Jeni të dy shumë xheloz, është edhe ai shumë xheloz, prandaj bëj xheloze ti. Ta dish që sa je më e vogël ti jesh aq më kollaj të sillin vërdall, djem sado që zgjuar të jesh, ti djem të burrat, negrave etj. Atëherë. Nuk më duket se je në një lidhje të shëndetshme. Je e vogël për të qenë në një lidhje të shëndetshme. Nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj. Atë e kuptoj. Atë lexoj edhe njëri mili se mos bëj gabim. Jo, nuk bëj gabim fare. E dashur që je kaq xheloze do thotë që diçka nuk shkon në lidhjen tënde. Pra ti diçka nuk të ngop, diçka nuk të sqaron, diçka nuk të bën të ndihesh e rehatshme. Të thash edhe ai djalë është shumë xheloz për ty. Xhelozia nuk është gjithmonë dashuri. Xoxo, nuk është dashuri gjithmonë xhelozia. Dashuri është xhelozia që të bën të tërheqësh vëmendjen tjetrit dhe kur tërheq vëmendjen i buzhiesh dhe bën ndonjë shaka të vogël apo ndonjë gjë, nuk është dashuri ajo. Kur bën sherr dhe i thua tjetrit do të mbysë dhe mos fol, sepse këtë gjë të thotë ty. Nëse kjo është puna jote, bëj çfarë